ndryshta me kërgu, që ma nuk kam kur farë të lehë. Stafi, faleminderit shumë, ju dua publiku më mirë në botë, ju dua shumë. Faleminderit Almenda, të dua. Se mbyllim do sezonin pa ty Besnik. Faleminderit shumë, kënaqësi për mua. Faleminderit shumë nga ti. Nuk po zgjuroj çfarë të këndoj, vetëm pas pak, nëse keni menduar që në këtë puntatë të fundit nuk ka muzikë, keni gabim. E di që keni të gjithë një pyetje. Si është e mundur që unë për plot 45 sekonda që është sigla jonë e dashur, u ndrova? Këtë do bëjmë sonte. Do t'rregojmë se si ne mund të ndrohemi për 30 sekonda. Mund të themi ca gjëra edhe mos të jepen në transmetim. Çfarë kemi prerë, të pathënat, sekretet në këtë puntatë fundit do zbulojnë të gjitha. Ja, mund ta shihni se sa shpejt u bëra gati. Por para se të zbulojmë gjithçka, unë dua të prezantoj ata dy që në këtë puntatë fundit, në këtë episod të 16, do kenë luftimin më të zjartë me njëri tjetrin, Orç Vyryku, Bes Kallaku! Oquna, po i sekonë, i sekonë, që të sonë. E para punës të temi njëmi mbrëma gjithë shqiptarëve si duhet që u futëm direkt në temë. Së është nata jo në fundit. A, the njëse një me nërmë. Ne njëse me nërmë. Po, le, qëfar të më në prom generale, se ndryshoj me ndim në gjyrim pashtaj. Tani. Tani, falj, unë kam vetëm një ndër. A ka mundësi për pare se ne të njësim neshen të kemi një round nga ty këshu?
Mirë se filloj. Bravo. Jo, jo. Të bëjmë një gëzuar njerë me një Golden Eagle, ju lutëm në ndimoni, se nuk kemi energji pa jo, Golden Eagle, pa produkte në gjithë shqiptarëve në mbi 30 vëtë të botës, që të najapë sonë të shumë energji edhe shumë freski. Ej, gëzuar, gëzuar. Dhe tani jemi gati. Gati. Po qa po bëni mos, është puntata e fundit, më kështu da e fundit. Kjo është puntata e fundit? Po! Puntata e fundit? Po! Në më nuk do e kemi më publikun të në jatë për jo? Jo! Nuk do e mbyllim kështu, ne e vendosëm këtë ringun që me qenë se ju kemi pajtuar në fillim të zonit, tani t'ju leni se cilin pun të vetë. Nuk do e kemi orkestrën, nuk do e kemi orkestrën një afër javë. Ja. Nuk do këtë nërmon edhe kërcejmë nga 20 minuta si kur kanë artë krushit. Të më dënë. Ja. Nuk do gjiroj mo 7 mëtor. Do këtë cemi në sonte. Zdo gjiroj mo 7 mëtor për 2 orë transmitim. Nëse ju jep një drejtim sot. Ua, nuk besohet, a. E, më falë. Nuk do ketë më nga këto, visi ka muzikë tu. Nuk do t'a kap më unë, ka zi unë kushrinë me qitë me skenës për publicitet. Jo, jo, gjithë shka ka mbaruaj. Zdoj kena mu kameramanët e mrekullushëm. Jo, të gjithë do shkojnë në shtëpit, të takojnë familjarët e tyre më në fund. As balerinët, zdoj kena mu. Ato ke sezon tjetër pas ty? Ato do e me ndohë. Do e themi në fund. Ose do ke sezon tjetër pas ty? Do e themi në fund atë. Se themi tani në fillim gjitha. Se kemi shumë gjera për të shkëtë. Madje. Nëse do ke sezon tjetër është shumë të mund, unë e ullësi do. Jemi ja po si... Si vetë, që ke vendos? Ta pëndaj mirë që ta shi. Ha brat. Ska rëtë si, letë jemi në kamerë, që shërën si ka kjo. Jemi dakord, unë e ullësi për sezonin tjetër. Unë mendoj që duke qenë se s'më keni dhënë asnjë kompliment të gjithë sezonin, varet se çfarë do të thoni sot. Si që me thonë sot. Okej, dakord, mirë, ja, do e themi. Mendojni më vonë. Jo, do të themi tani. Unë besoj që kjo nuk ka lidhje fare me punën, ndash amër, po e bërë shumë e bukur sot, Luana. Edhe pse më fritë të dy orë. Okej, edhe pse. Bravo. Okej. E, po këto, po e, ka bërë dhe një shka sot, falë besë, ka bërë dhe një shka sot, na e galon të ftuarit surprizë, na ka tregu fare sot. Bravo, ja, ajo, sote, imagino kush mund tjeti ftu. Na ke bërë surprizë sot. Kush me ndoni që mund tjeti ftuarit? E, është, imagino, do më, nuk e ditë më, naj, Rita Orë, naj, Dua Lipa. Na ka bërë, naj, prunat të Dua Lipën, se na ka dalë nami që marim që dhe të ftuar nga këtë pik fara. Amurat Gjonikuna, ku diun, Aprelat Sheqirën, Arif Dushën, të idhuj tonë që janë në përbohë. Kam një lajmë për ju. Am qafshë, kush ka ardhë ke grupi verdë sot, qafshë. Po ke kush ka ardhë. Am qafshë, ha. Zonja e zotrinë, tëftuar dhe i prezentoj vetë këtë herë, zë është mundata e fundit dhe kam derin dhe kënajsin. Luanët e verdë! Do të përfajsohen! Në i rita ora! Hajde mere, ves kush është, e? Do të përfajsohen nga Olsi Pyryku, iftuar Ion Kryesor, dhe Luanët e Kuq nga Bes Kalaku! Imi presim në skenë me Duar Trokic! Eu!
fal. Na u argjun të ftuarit. Jo, fal. Jo, na u argjun të ftuarit. Çfarë kanë thënë? Sepse sonte ne duhet të caktojmë ekskluzivisht kush është Zemër Luani më i madh në gjithë shqiptarizmin. Dhe deri tani. Dhe deri tani në 15 episode që sa jena. Që ne kemi xhiruar dhe transmetuar, jemi 8-7 për Olsin. Rota ka parë. Rota sonte do vendosi. Kishe besim ke Rota. Dhe më veqëra lavit e Rota. Nuk do ketë më Rotë pas të episodit. Jo! Duke qenë se jeni 8-7, sonte ose dalin dy Zemër Luan, që do të thotë jeni barazim. Ah, sa e bëhet më tepër. Edhe e ndajmë në sezonin e dytë, ose do dali Olsi Zemër Luani, kështu i bie, ha, në llogaritë e mia. Deri tash jemi në avarazh, jemi në fitim. Ku jemi në avarazh? Avarazh tash. Jemi në lavarazh, lavarazh. U kujtova. S'besoj që e thash. Kemi bërë vetëm një kup. Për sonte? Po. Si që ka vendos? Që ka vendos? Regjia! Që ka vendos, mëllës e emision, natën e mirë... Regjia! Ta maj men, ju kam në karmën! Regjia, ju kam në karmën! Bënim me njerë tjetërën! Se ka mundësi të dalin dhe parazim, se Rota vendos vërtet, këtu jemi shumë transparent. Okej, që të bëjmë tani? Duke qenë se ju jeni shumë të lumtur që të mbaroj sezoni, është njëra që nuk është fare e lumtur, madje është shumë e mërzitur dhe do vi për herë të parë. Për erë të fundit, se Luana nuk e ditë më tënë ku e sonte. Ke marë pushimet sonte, kemi e ndë program, sa kemi filluar. Okej, për erë të parë sonte, por atë e prezentojmë kështu. Wow! Lilu! Hami, Lilu! A vashe, a shurë zovë dhe unë? Zemra tezës. Qyqa mi tezë, a shte buke? Tezë, Juli tezës, më i bukri tezës. Falim dhejë tezë. Më brëma, si e? Si ka lëve, komplimenta dhe për që i vërshë sezonin, që i kesh këllqyër. Falim dhejë. E kesh bukuruar ekranin edhe i ke dhe një dimension tjetër televizionave shqiptare. Si ka lëve, më? Falim dhejë, falim dhejë, Lilu. Lilu! Akoma e mba një këtë këtu? Jo Luanë, këtë tjetër. Akoma këtë... Vaj, njëshe këtë këtë. Se di, se di. Nga gjithë sezonin... Teze, flitë. Gjithë sezonin që a i vje me tezën mas vetës. Po, sigurisht që i vje me tezën, a i nuk është njëri pajnoj, nuk është o rëmbythje zë ty, dhe me. Ashtë të, po. Ashtë të, po. Nuk është si usull molle, e prishur si puna jote. Bravo, teze. Ka, gjithë sezonin, gjithë sezon që i zmerë, po t'jesi jetë zmerile. As t'jesi jetë zmerile. Hajde, hajde, hajde. Jo, vazhdojmë. Jo, të frikut të një gjo. Ta fus me kokë, po. Qatë fus me kokë. Një gjo, gjithë sezonin që më diskriminoni që hajdjale aty si jelë vetëm tezën e vetë. Kujtoti se unë jam njeri pa njeri, kujtoti se unë jam pa teze. Po. Unë e kam tezën 2 metroshe, 2 fishi jëtë për madhësi. Teze! Ua, teze! Hajde këtu, hajde! O, më falë, të ratë tezë janë po. Jo, më ratë tezë janë po. E nash vetë. Ajde, tezë i erë këtu. Ua, po këtu akoma ti unë mendova se isha një entry. Shut the fuck up. Unë ka mardhur të të sfidoj ty. E, të keqen tezëja. Atëre, në një sfit këshu? Qarë do ti, unë jam gati. Unë jam open mindin, open kërthiza, open qatë do të gjë që të duështi. Ty jam shpion. Qatë do ti të? Tu e në shpi, po do i kështë shumë shpejt se ashtu janë ca porë. Ti i kështë shumë shpejt. Po qatë do, Braham, folë me të karën gjokës në supjere, ke këtu. Mosha. Mosha. Duke qënë se unë vdes mbaroj për këto sportet ekstreme, kam qefa të lojën me të lumbace, qefe të lumbacen, fap, dhe qanë, bam! Këtë, do sfidojmë njëra tjetërën. Me zorë përpresim të lumbacet, me zorë përpresim sfitën. Sa më para është më mirë, vdesu për atë lojën. Mu t'jeshtë nga të luash, jësë përqëta. Hajtë se përvim. Nësë ka shak...
Kjo s'ka shantë mi shtypë njeri, se këto janë mishit gurë. O, zotë. Mirë mbrëma si jeni. Mirë mbrëma teta zemër Luana. Tezja ime. Ju jeni tezja e pesit? Do me dhe tezja këshu në pashaport, po... A? Kemi ca lidhje të tjera, po. E kuptoj, prandaj edhe preferon të luash ato të lumbacët, që keni e gjatë. E kam një kosisht dhe teze dhe daj. E kuptova, do ju shojmë se qëfar jeni në të vërtet të kloja të lumbacëve. Kemi plot 60 sekunda ko, të lumbacët nga bjen nga publiku jo në lartë, që janë gati më të zjarë qas njerë, visi të lutem, heqin. Muzik të. E, për herë të fundit. Hajde, shpesh. Hajde, zemra tete. Hajde të shpërfet të lumbacët aty. Hajde shpejt aty. Hajde shpejt aty të lumbacët. Jepi me... Jo, jo. Hajde këtë tezja. Ullu, ullu. Hajde tezje. Kape. Edhe një dhe këtu aga. Mirini! Unë s'kam qenë erë më mirë se kashë. Kush i merë pikët, regjia, më thoni pak në këtë sfitë parë, se përse kemi një sfitë interesante. Hajde, më hajde. Hajde pra hajde. Hajde pra hajde. Po ti shive sa se... Sa pikë? Bani shurë. Po shivi qik të verdhat me... Ndajeni, mendojeni, diskutojeni. Ne e kena plas dhe atyne. Shiku e kemi qutë kushit. 30 pikët e para shkojnë për Luanët e verdhë. Mere, po të ishe, se vishi... E ke, a i shkabim. Po lërnë ma më s'ki qaj. Moment interesant. Prije montash. Jo, jo, asgjë pa absolutisht fare. Prije montash. Se kjo është më ishe nga puna. Së më t'i gjonë. Kjo është, kjo është shfer, por. Kam dhe unë një loj tani për sfido, do me thënë. Ate, qëfar është propozimi jotë për loj? Do bëjmë një ring. Unë tezja e Olcit me burë në tezës besit. Po t'ja e shëza e më burë. Asë edhe një dhe problemi. E pranon? Po, po, unë i kam i pranoj sfida. A i duke që ka shiri deri, a haja 20 suflache, e se gjigje, është me shiri deri, po do t'ja përbaloj tezja. Tani do t'ha aty teze. Jam gati të shë sfidën t'uaj. Ti spjecoj në duhe. Zemra tezës. Zemra tezës. Nuk ka burë noni që e ka lot tezën. Teze e dorëzohem vetëm mos ma me frymen se e si elefant. Po deshe të marë tezja dhe... Jullu, e ke prasë është vetë. Jo se iki vetë. Rizë me mua lebi për ditë. Lillu, që o moj nga këtu? Hajde të shpërën. Po nuk ka shansë të takar një tezën. E si do mos është shpirë. Po teze, po teze, po si t'la me vibra mi teze. S'kish, adhën du njerë shpirë, ta ti sa u emocionova. Unë tani po largohem me përshtypjet më të mira. Ty do të të presa aty ashtë me tre shoqet e mija dhe do të të shklym nga veshët, do të bëjmë sënet. Shem, ne një nga mesajë kemi pasur në këtë sezonë, shumë dashuri, shumë putje, pa fund putje. Ju vini edhe që shkjo. Një kesh, po do të mbrojë nipin. A do të shohër sa putje janë dhënë këtu. Mos tëm që ka qenë programi që ka dhënë më shumë mesajë të bukra. Një kemi në sezin, Po se qa bëjnë këta, vetëm puthen të në edhe puthen. E shumë të drejt, e shumë të drejt. Kape, atër, këmë të puthen. Ajë që mu! Ah!
edhe 2 jetë kisha prapë me këtë do isha. Të dua. Të dua pa fundësisht. Bravo! Dhe të një mjërë të fundëmi gjithë i grupo, jo që përjtë. E të gjuat batutën time të fundit? E të gjuat. E të gjuat batutën time të fundit? Se është të fundit, nuk e takoj më luatë. Dari të fundëmi. Nuk e takoj më luatë. Nga që është puntata fundit edhe. Po me në të rrethëve, qërë të... Do puthemi tani dhe vjen për herë të fundit në Zemër Luana për këtë sezon, Zari, puthjeve në skenë. Do puthemi për qafim. Do puthemi për të rajtë. A jep dhe më për qafim, ta kem kujtim. Po duhet të vish. Endu e majtë që pohë, jesu! Këtë që duaj që e mbaj në dorë, kur nuk e ledzoj asë njerë. Po e ti do marrë në pjesë këtë lojë. Në të tre, do e në të katër. Në të katër. Në katër ta. I pari Olsi, mi qënë se e ke marrë me zemër. Jepi Olsi. Të lutem, Liti. A, gje. Jo. Jepi Olsi. A, sa bugër. Qëpar ke? Trego dy emrat e vajzave VIP. Tëftuara në Zemër Luana që ke dashur të puthësh në mes të emisionit. Oke. Dy. Dy, do dy, oke. Alberia Dërgjonaj dhe Irini Shiriakon. Putishe, këti me Irini tje. Këti me Irini tje. Mu me Irini tje. Mu me Irini tje. E zuri Irini, një, u gje një tjetër. Mu me Irini tje. Irini ndoj edhe ti. Irini ndoj. Irini në kemi marrë të polisë për kuk. Ta Alberia të besoj. Po... Po ja pra dhe Irinin. Po ishte një tjetër që... Kush ma? Oke. E të cimë besi. Oke. Po këllë kura të... Doja i quaj morësit, nuk japëm pikot. Ja, pa, ja. Jepi kliti. Ati. Iran koka. Duhe sonde emrat e dy personajëve shqiptarë që janë dukur se kanë patur shumë kimi mes njëri tjetrit në skenë dhe vetëm e puthëra unë geli pa bërë gjatë gjyrimit në Zemër Luana. MC Kresha dhe Lyrical Son! Jo, nuk ju a quaj! Si së quaj të vë? Nuk ju a quaj, ja. Por është shpje quaj të vë? Pa jo, më ja. Po kush? Ja, të regojët është. Kush me ndo që ka pas kimi nga të ftuarit që kemi pas, që? Ha, më ja, ta. Nuk e di fjallën kimi thuj biologi. Quhet? Quhet kam? Me thëmë drejtë s'kanë kimi, fare. Jo. Po mirë, kam matematikë. Oke, oke. Drena Bazi me Antonella Berishën. Aaaa, po. Quhet? Unë s'di që. Po. E marim zarin? Përveç se... E hedhim vetë. E do edhe shtje? Do prijet gjithë. Do lu shtje? Do luaj unë. Hajde, tregoj e vetën, Zemër Luana. Mos! Jepi a qënë e jepi. Kjo është koka. Jepi, kliti. Pëjtë se ti lezo pytje më dryshe. Hajde, afro. Afro se ja kam kuptu. Afro se ja kam kuptu, një lezo pytje më dryshe. Afro. Ule. Luana, se lutën shumë. Luana është mbrapshë shumë. Cilve personajëve tëftuar. Në zemë Luana ju anë prerë puthjet në montaj dhe nga kjo lojë. Se keme legëm me gra, la gana të gëtën në qikala. Ajde dhe më gëshim qikala, ja ka marsam. Hajde, të vazhdojmë pak. Kujtë jë shprej puthja në montaj, Luana? Po, nuk e pëj montaj në emë. E dim. Negu? Po, kini parë gjë që unë kam prejrë në i puthje. Ka ndonë i gjë këtu që së është transmituar. Po, ishte një zë me shumë bas. Ishte një zë këshu. Se kësha gjullë e një këshu. Ishte një zë që i doli nga shpirti. Këtë më zërdi përja seriu. Atër, ka pas një putje. Oke.
Jo, nuk kam prer ndonjë puthje të dy personazheve që ne s'kemi parë duke puthur. Kam prer një puthje shumë të zjatur. Zjart. Dhe shumë të zjart të një çifti që gati sa nuk i them emrat, nuk i them, se prandaj janë prer. Mos përmend emrat, është reklam. Prandaj janë prer. Ah, okay. U kry. Tezia, do ta bëj Tezia. Po e ka radhën Tezia. Do të du fare prap. Jam pjesë ndryshe unë. Po Teze. Teze si jepi dënim të puthi se sot është ditë puthjesh. Teze s'tu i vej gishtin shkaj puthën. E diti që unë jam dritë përdejt. Vërdejte? Kuj dush timi, fol hap gojen. Ti e di që respekt i kam për ty unë. Ate, këtë puthi Tezia? Këtë donim. Ko? Besë. Besë të publiku. Jo, jo, se, jo, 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 një gjo. Kapë, kapë. Ja me herpes. Nuk do të puthi goja. Ja me herpes. Me herpes. Mos jam të shem u fine, se jemi... Jo, i që dorën, po them do të kafshojnë. Tete, është i joni, është i joni. Mjafton, mjafton. Tjetër, dhe të rejnë me zemra tezës. Ate, do shkojmë të putim të orkestra. Këtë do kë orkestra? Kë? Kujdesë të pishë nga balkoni. Visin! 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 Ja, ja! Ja sa i lumë të rështë bizi. O, Teze, Teze, dullën e violinistit. O, Teze, o, tulla, tulla. O, Teze, dullën e violinistit. O, e, sa bukur. Teze mjafton, mjafton, Teze. Teze kongëtarin, Teze kongëtarin, Teze. Kongëtarin, kongëtarin, t'iku. Hajde, besnik se po gjimova me vrap, po gjimova me vrap. Hajde. Hajde, ja, vish dorën, që vish dorën. Hajde, për faqe, vish dorën. Hajde, për faqe. E të smërë këtu. Pari një dhe. Teze mjafton. Mi afton, Teze, Teze, falim deri, mi afton, mi afton, mi afton, se ti ku të përskuqi. Në fakt, po më shkojsh kam bajnë, shkojsh që në bajnë. Që nga dha. Në këtë moment... Në këtë moment shkojsh. Jo, më të shkojsh që në bajnë. Hajtë putë qik Teze ati, hajtë putë qik Teze ati, putë qik vetëm, hajtë putë qik Teze ati. Kjo që këtëzja më bëjmë, unë e bëjke e burrave. E bëtëzja kështë ke mori. Shqip të atë ke mori. O Teze, dhe kush banjë shko? E burrave, ke mori. Shqipëm i zotë, takohemi prapë. O Teze! O Teze! Unë e bëjte e mori. O Teze! Teze, mi aftan! A, nuk besot që... E, fal, taj ma shumë në shkuat. Seriosisht, seriosisht. Eduard Rokitje për Egin, se ka qenë i jashtë zakonshëm. Dhe i bëjmë në punë të gjitha, po, shumë mirë që e bërë gjitha një. O, no. Okej. Parim dhe i të shumë, Egin e meriton në fakt gjithë Eduard Rokitjen. Mi thonë njerë pikët në këtë fund pjesë të parë. Edhe stavi të të besë. Ska shansë. Po? Ska shansë. Po? Luanët e kush kanë plotë? Aba. 80 pikë me Luanët e verdë. 90 pikë. Sa
të qetësojmë publikun që janë shumë zjarë sonte. Nuk ka gjë, nuk ka gjë. E jep Zoti që rrota në fund. Dhe rrota në fund shojmë gjithçka se aty nuk ka hile as pak edhe nëse mendoni që në këtë moment kishte. Do e mbyllim këtë pjesë të parë që nuk keni parë akoma asgjë në pjesën e tjera çfarë do ndodhi, do e mbyllim me super kolazh dhe jemi shumë të lumtur që e kemi, se është e pamundur që ne në një program mos të kemi të ftuar edhe nga Kosova jonë e dashur. Pas pak kemi një gjë për Kosovën, se nuk e kemi harruar pavarësinë e saj. Besnik Çaka! Po duç mend, pritëm ke lom ver, jo as të gër, prite e se prita, ta shem shumë kesh, e po voj me shpir, a fjen ti prap, pa ty po më zita. Po duç mend, pritëm ke lom ver, prejte e se prita, ta shem shumë kesh, e po mvoj me shpir, a vjen ti prap, pa ty po më zita. E di ko e në vjetër ki me kujtu, ma vondi kur ti ka me tramen për mu, se di pse t'kon dasht, e vazhdoj me dasht, kur ti nuk do me kon bash, se di pse t'kon dasht, e vazhdoj. Sit.
like everybody.
più sa un cava non la drenizza di big body giocsti uomia te mi asciari l'età è din l'odra e moscova non più donne soe cure il gioco sova sbaglia a Parisi e sbaglia a Felini e mushtar zahir bayazitin sbaglia a Parisi Kosova është e uja Leta e din Lodra e Moskova Nuk i do rizohet Kur e gjall Kosova Tvala Parisit E tvala Belinit Je mu shtar Luan Haradinit Tvala Parisit Luma Beogradit Je mu shtar Tadim Orkestra në këtë performancë që na e bëri mishin kokra-kokra edhe është e pa mundur që ne në këtë datë të shënuar, jemi në 19 shkurt, se unë filloj emocionojmë kër flasim për Kosovën. Absolut. Ata festuan... Na e mërë mundja mi muftra. Pavarësin e Kosovës dhe ne donim shumë që të pak të në disa minuta t'i dedikojmë Kosovës tonë të dashur, si që kemi bërë në të gjithë sezonin, sepse quna nëse ju nuk e dini në 101 tëftuar që ne kemi pasur në... 15 episode tona, 101 tëftuar, gjysmat për tyre kanë qenë nga Kosova, jo në dashur, edhe do jetë gjithmonë në shdo program që unë do kemë dorë. Nga për ti i drinit. Sepse jemi një dhe i duam pjesë tonën të pandashme. Edhe me qenë se jemi këtu, ju lutëm, a ka mundësi të na hish një atë kufi, sepse duhet shkoju në shtetin tim me pashaport. Një shtet jemi. Edhe unë, kur e përmëndë Kosovë, më në vjenë të them lavdit dëshmorve të Kosovës që kanë luftuar për atë vënd, është e pa mundur që mos të përmëndë që ka. Bravo. Bukur. Bravo, Luana. Bravo. Sinqerisht, në dy grushta dhe ka një grush gjak. Në gjithë këtë tokë, në gjithë të troje, unë shqyqyr që e gjeta Asimin, du t'improvizoj diçka vinë vaporat. Se e kam fiksim atë ko. Po, nuk i drasime pa vinë vaporat. Mandisht një pesin. Duhet ajo të është. Me këtë kongë përshnesi shokun tim Ramionin, që e ka fiksim këtë kongë. Do e improvizojmë pak. E improvizojmë pak. Viva vaporat mojna ne
performancën e jashtëzakonshme që kena realizuar sonte për ne, për nder të Kosovës sonte të dashur. Aty ku je mos më ik nga skena pa juruar Kosovën tonë të dashur. Çfarë uron shqiptarëve? Uroj që Shqipëria ashtu siç them herët të jetë një bashkim kombëtar sa më shpejt. Pa Shqipëri nuk do të ketë Kosovë, pa Kosovë nuk ka Shqipëri. Kështu që me këtu varqe, uroj suksese juve dhe stafit ju, si do mos ty, Luana, falimderit për ftesën. Falimderit shumë. Falimderit, Asim, falimderit. Okej, çfarë do bëjmë tani? Tani kemi një gjë interesante. Tani do zbulojmë sekretet e zemrë Luana. Wow! Do më dhëtë, vetëm të tuat, apo edhe tonë? U s'kam sekrete. As në shkemi. As një kompliment, mos më keni bërë më. Nëse tjeri kam bërë në kompliment, për këshu të zero, farë, e ka thot 30 erë, s'na 5 erë. Bravo, edhe unë 200 pi komplimente i kam bërë. Me qenë se jemi të komplimentet, komplimentet bëhen kështu, Dashur Quna. Bes Kallaku. Urdhro. Faleminderit për gjithë energjinë e jashtëzakonshme që i ke dhënë këtij programi. Faleminderit për çdo rrëzim tëndin. Le, le. Për çdo anxhiri. Le, po na. Më nxi, a po se prova. Olsi Bylyku. Marrën punë. Wow, wow. Faleminderit për të gjithë faktin që je një djalë super punëtor, super i talentuar, je pozitiv. Dua të gjitje për kapitenin Ols. Ku i ke lekët? Jo, s'kam, jo, s'jam për nga këto. Nuk e përballu. Jo, s'jam për nga këto. Mi jep lekët Olsi se ti më the merr. Jep, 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 Shiko. Oh! Bol. Oh, kemi këto lojën. E dashur, bol më tashi me këto furça, këto panelat, këto tashi kemi një pyetësor shumë seksi. Okej. Kështu që përqendroni. Mhm. Tuti, oh, zmërç. Okej, le të shohim. Oh, zmërç. Edhe un kam një gjë këtu. Oh. Unë të shofë në sy, nuk të shofë komodin. Lek në dorë. Meri, se i ke nga besi. Mos ja këthe, mu të betohem. Mos ja këthe. Bëllaj, sa më... Nuk që ka specimen. Okej, qëfar të bëjmë tani? Teze, po ki kujdese atë. Dako? Tani, kemi një sër pyetjesh. Eksitojnë se si gjithmonë, dhe me thënë. Dhe cili vendos të përgjigjet në ngrija stikun, i pari ose e para? Pra që do të thotë, unë mund të përgjigjem vetëm për Olsin dhe për Besin. Kurse unë vetëm për ty edhe për Olsin. Unë për... O kuptu, unë kam Luan dhe Besin. Dakor, kjo nuk është e drejt, sepse kjo loja është bërë gjithmonë në krevat nga tëftuarit. Ne nga kanë majtë me hatë. Ecim, ecim, dhe në rrërë në ngecim. Apo kemi një gjë pas pak me krevat. Cili është më i mërzitur që përfundoj sezoni? Seriosisht që jemi të mërzitur, sepse është puntata e fundit, unë kisha pretendu të më dhënë që të pak të do boshim i mujë pushime të vazhdonim prapë. Nuk kemi thënë gjë, ende. Okej, dakor, se mu, kur isha duke ardhë rrugës, më ndaloj polici. Ecim të dytë. Një sekundë. Po, po, sinqerisht, ndaloj polici e në tha, hana, që a thota e misioni atë, mire. Përshkoj thashtë se do gjëroj puntatë në fundit. Puntatë në fundit e, vej gjopti, vej gjopti. Që nga jo. Sigurisht, për zotin edhe unë dijem shumë keq që do mbaroj zemër Luana, se sigurisht kam qenë shumë... Jo, do mbaroj, për se mos... Që do mbaroj sezonin... Kështë sezonin, bravo! Edhe, Luana në tha gjitha të lavet buka, tani, a mund temi ne që jemi shumë krenarë të dy që kemi qenë për kate edhe jemi ndjerë shumë... Pak shumë pra marë në punë! A ti doja tilja! Bravo, ja, kjo është servilizm. Jo, nuk e kam e ty zemër tesis. Cili ka kaluar momentin më të sikletëshëm gjatë këtyre gjirimeve? Se kam atë foton time këtu, po... Ja, po ta bëjëm për ty. Momenti kur më ka rëshkit koma... E kam nga birra, zemër tesis. Okej, kur ka rëshkit këmba dhe ajo... Ka që në, bat vajzra për të lemë më mrapa. E të problem, ju lutë, më se... Kur kam rëshkit gjatë lojes të më thënë që kam rëshkitër, të edhe kam ra me kokë, pasaj po shifra turbull një 10 minuta. Edhe pëthosha, ty pëthosha Olso, Olso, ty pëthosha... A, shu ka qenë. Edhe unë. Kur? A, jo, e tion, e tion. Po mjë dhe më mjë dhe. E tion, e tion. Jo, jo, tuja, tuja. Jo, jo. E tem vejtën, qëketi, s'ka të vetën.
Në episodin e parafundit, pra e që ishte për Shën Valentin, ndodhi një gjë që shoqëra askush nuk e pa. Kisha një problem me veshjen. Po, po, e majmen. E majmen. E majmen. Fal, falë se kota, se na bini çfarë pastaj. Fal, mos pa punojmë në kushte më të rable. Bani zhur. Na. Cili gjen veshjet gjithmonë në momentin e fundit? Apo që bëj kështu, bëj kështu me titull. Fal, fal, një sekond. Sepse jam e dedikuar në punë, nuk mund të merrem me veshje. Jo, më shoqë, jo. Sa herë që unë e Olçi vishemi nga Joni Peçi, edhe shkojmë aty ku grimohet Luana, na thot ajo vajza, prit se po ndrohet. Hap derën pasaj dhe shohim Luanën me fustan të zi. Okej, dalim unë dhe Olçi, edhe pasaj shkojmë gjëja me fol për skenarin. Hapim derën e gjimi fustan tjetër verdh. A kuptohet të kuqë? Jo, Lali, gjithmonë Miranda që kujdeset për veshjet i gjen veshjet më përpara, por unë nuk kam kur kohë për të provuar dhe i provoj gjithmonë në moment fundit sepse është më e rëndësishme i gjithë organizimi i këtij produksioni sesa si do vishem unë. Ah, shumë e vërtetë, ah, sa bukur. O ja pra ja. Ka prioritetin e jetë çuna. E çu diçka. Pa, cili jepi? Cili ah, një mirë se mos prishësh flokët. Keni kujdes me prekjet. Cili nga juve ka bërë tap gjysmat e të ftuarve pa dinin e stafit? Ah. Kre me titull. O, jo, që! Kre, kre, rëdulloj, rëdulloj. Qa, do t'i gjyri grush për kraror më shumë? Absolutisht, por, më shumë ky. Më shumë ky. Po që ti bërë, ja, orëso? Ja, ku e kemi? Oje, po dhejt me kojtë e ligëllë, po. Po pëse më shpirtin, më kam rrit me gjitu. Që të bëndë, kërë nga rrit me gjitu. Jo, se ti është viktima. Po jo, edhe ti. Po s'bësh pjesë e këtij. Si kam bëj. Ne, prap, kjo tha është më e rëndësishme veshja për është më e rëndësishme produksioni sa veshja. Dhe për ne është më e rëndësishme i ftuari se sa zemra. Se sa ne. Që jo, ne mundohemi të ftuarit të jenë xhit. Ecim. Cili jeti më i urë është i preferuari i stafit? Cili? Na çunade? Mundeshe për të bëthën, për shtafi, normalisht ti. Jo, nuk besoj që jam unë me thënë vërtetën, në kështë pikë nuk më durojnë, do të më duan, vetëm të ikin nga unë, se janë ziva jetën më orët e gjata, po më thoni pak nga dy qunat, po vërtet. Kush është i preferuar i stafit? Po Luana është. Të dy janë, të dy. O që 25 euro për kokë, 10 euro. 25 euro për kokë. Jo, 25 euro për kokë. Ka është në prezio stafit, unë vetëm edhe unë përgjigjem për mua. Ej, pa ruak më qaj u dha, besi tjeve! Pile! Edhe ti e unë! Eci! Cili është detyruar me disa prej personazheve shqiptar të pajtoj vetëm për hir të këti emisioni? Ma qoj, ha, bravo, qoj e ullësë. Me kërë e pajtu tjela? Me ty, morë! Me ty dytën! Merë malin tretën! Edhe me Murat Gjeni. Edhe ti më duke t'je pajtu me dikë për hirtë emisioni. Me kë? Po s'po e themi emri. Me kë? Me kë? Po përse më smisti, keni frikë smisti? Jo. Kjo është gjoja maj bukur. Për gjithë ata që nga kanë ndjekur deri më sot. Kjo është emisioni me i veçanë. E di pse? Se janë bashkuar tre njërë. Jo, sepse në fillim fare, unë nuk flisja me Luanën. Pasaj, u takova me Luanën dhe folëm. Pasaj, unë nuk flisja me Olsin. U takova unë me Olsin? Jo, prit, se ti s'flisje me Olsin veti. Shu që, prit e zotë që jenë abonet të tre bashk. As njëri nuk flisje me njëri tjetëri. Edhe po të nga shumë sot, ju kam shumë gjatë. Ju kam shumë gjatë. U pajtuan. Ishte shumë antike kjo si unë djevë. U pajtuan. Mati. Dhe tani që ju kam gjatë më në fund, maroj programi. Ja, teze, shumë ndjeshme. Tuk si ka më si putat në fundit. Më në fund. Patato, si kote shaje. Ta thash dhe unë se ti foli i pari. Po pa, ne pa foli i pari. Ne kote shashim, se kjo në dote. Cili nga ju, do më thënë, për pak ka hedhur në erë një emision. Olsi! Pse zemra tezës? Për qa? Për pse mi shpirti tezës të? Olsi ka qenë një nga këto episodet që ne kemi gjyruar,
Edhe për pak parë më kam qenë, si më thënë, 5 sekonda larg të thënit e anullojmë këtë puntat, sepse ti e di shumë mirë, patëm një problem me të ftuarit. Po. Ë? Po pra. Se kujton? Jo, më këmë. Ah, okay, ah, okay. Ah, okay. Okay. Okay, ngrej dhe unë vetër. Ku jam? Falni, bëj një pyetje kështu. Cili nga ju nuk ka sjell asnjë familjar në këtë emision? Kushte. Ja. Unë kam sjell familjarin tim të njohur, që është Marina. Kemi sjell, kemi sjell. Edhe familjarin tjetër. Kë familjar ke sjell? Ah, jo, s'kemi sjell familjar. Që unë kam sjell Mateus Frogun. Ku familjar e këti Mateus? Mateus e Jo, jo, ne po themi familjar. Dhe familjarët tuaj të njohur ne i dim kush janë. Për shembull, gratë, për shembull, ti si keni sjell ndonjëherë? Gratë tuaj. Ta thot vlla jot se kur i kam thonë Gjenzilës zemra këtë javë si mendon që të vishte zemër Luana dhe më çoi mesazh. Fustani, këpucët, flokët, thojt. Prit, një sekund. Ke gjithë kohën në diskusion. Dhe pas këtyre më qoj, më duhet dhe ajo varë, si a që më pëlqeu dhe më theje ti që do të ta blej. Dhe i sa blej vëti? E lim për sezonin tjetër, sa të bojë ma... Po ti mund t'ja kështë blej këtë sezon se tani i këtë deklaru me lekët, sezonin tjetër nuk i djetë. Që se more? Po shikoj, kështë që a tha kë, unë jam i shpëtum nga kjo se kjo tha pëse si more gratë, unë se jam i martum vla. Kujtë të thu vla ti më tezese? Te më falj tezese, ke drejt. Unë si drejt e kam, se si. Unë si jam i martum. Waaa. Unë si jam i martum, më. Shpëtoja, i formulloj një mjë për tjetë. Unë si jam i martum. Po të kështë bërë më këtu. Kështë me dhe, lekta kështë po dasë më këtu. Martum, unë i galu ponja. Po më në po, se kam vendos më martu të ashtë, ne e kemi ndasë i datë, po i kishtë... Po i bje sezonit tjetër. Ajë shumë veta kemi... Një sekund. Ajë shumë veta ka martu Luana këtu sa i kishtë të zonë me gjitha datat. I kemi lënë... I lokali i zonë. I kishtë të zonë me Luana, pëse Luana punon nga tonë bashkije që të martojnë. Jo, i kishtë lokali i zonë. Ishte i zonë. Ecim. Cili duhet të jetë sërish kapiten në sezonin e ardhshëm? Ja. Ske që të do të të përgjigjesh. E merito, vetëm aq shtrëtzume, vetëm aq shtrëtzume, me thonë drejtën. Këtë të e pu dhe të thonë, që kështë përnë besim ju, se kështë përnë. O, nuk ka dyshe Shqipëria që të kena shkimi me njën e tjetë. Jo kështë më të një, e ne më më shumë. Po, da, stuënë, hajtë, hajtë. Hajtë, hajtë, s'ka mërua koma. Po të një mbustat. Me shoshimi. Cili nga ju është anku më shumë për gjatë këti sezoni? Anku. Anku është folje. Se jam ankun më shumë. Ti mo... Se, për qa e mangon? Pa, quna ku jeni! Komplimentës ka, quna ku jeni! Kapitenet në skenë, valj, merë për dhe visi sa i kështë të cuë! Edhe aja të dëllot! Visi ka muzik këtu, visi vej play këtu, visi duhet konga këtu... Visi duhet muzik! Dhe mos tem që edhe nga regjia tani që ta shumë të përgjigje janë që ja bënë shumë! Më të përgjigje janë që ja bënë shumë! Visi se e në planë! Balim deri, jemi mirë. Ja, mirë. Është një... Cili nga... Po me baletin, si e ka me baletin? Me kë? Me baletin, si e ka? Kërceni me duktuar. Me baletin, kape, mere Armalin. Kërce me Armalin. Mere Alperien, aproj Alperien. Zira Alperien jashtë. Cili nga juve ka fjetur gjatë programit? Pa me rakje që tezja se jam me rakje vet. Jam me rakje vet. Kush ka fjetë gjatë programit? Kush ka fjetë gjatë programit? Ja. Shë kur fjetë kesh për tezën? Ja. Ja. Tezën tërës, 20 ditë. 20 ditë tezën tërës. Kush ka fjetër? Kush ka fjetër? Besi vjen një orë që nuk mbanë më. Shkon bo një 5 minuta pushim. Dhe i gjumë dhe fjetë. A i pos fjeti mas dite nuk e ka pes dite. Ishte ajo dita që gjiruam 17 orë për 2 orë transmitim. Jo, ishte e ditë tjetër që ishte Gjeti dhe Kresha, ja putaj gjumë. Po, ishte pra, po. Aty nuk gjumë 17, 16 orë gjumë. Dhe atit që fjeti gjumë, më vali, atit që fjeti gjumë, u quaj që jërëm sa Alberia si bote pyrjet e lumi në pjesë. Cili bërtet më shumë nga juve gjatë provave në përgjirime? Që bërtet më shumë? Asni.
Shes rasis vërtet jo, vërtet. Nata! Nata! Po. Jo, nuk vërtet, vetë akuzë. Luana përgjithsisht natyrë qetë. Luana, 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 është aq e ëmbël sa shis duart trokasë një si marr me një ça ça të bërtit me katër. Ja, është qetë, se ne kemi dhënë dalje familjare, që çfarë? Si un zorra në montazh çka kanë prënë ajo të dy që vetëm bërtisni nëpër skenë. Po shkalem tek pyetja tjetër. Vetëm mos bërtisni, mos bërtisni. Kjo është pyetje eksitojse. Jepi. Bravo i qoftë atij ose asaj që ka bërë këtë pyetje. Hajde të them kur pyetjen. Cili do ta ribënte përgjithmonë zemër Luana? Unë jo një. Po, pse? Po ti e ke patent mi. Po ke ke patent mi. Tu duen kështu, ja. Vap, se ke patent mi. Vjen një moment në fund të sezonit që unë e bëj çdo vit që më pyesin të bëni prapë programin, s'ka që shumë i suksesshëm nga lodhja si duket e zarurimi e gjitha këto, them jo. Në shtatore e harroj gjithë gjën dhe them mezi po pres filloj programin. E, vërtetë, di prejrë është ajo. Kështu që kjo është momenti që them jo. Okej. A jam mirë kësha po? Yll, jam. Fuj pa shu se ti ti për ty. Unë një pamje shumë pastër. Edhe shumë e bukur. Të tre? Po. Jo, jo, unë po them, kish kam pa me panoram. Ke burin e tezes? Bravo. Ok, në regull. Të tre jeni bërë viral në internet, por cili nga ju do të tregonte një prej momenteve të ti më virale tani për tani? Ja, ja. Kjo është bërë viral. U ha pa në emision, jo në jetë. Në emision, jo në jetë. Një nga videot më virale është rëzimi. Po. Ajo ka qenë shumë... Ajo, rëzimi një dhe dhëmbë ju, cik e dhëmbët? I ka rëgumur. Pa falj, falj. Një nga më viralet me thënë drejten, pa mërësi se këte du të them, edhe këte kemi arrune, Luana nuk kishtë në besim, fare, por një nga... Një të të virale është parodia që kemi bë me... Lërë më të afton djallë. Jo se nuk t'isha besim, jo. Lërë më të afton djallë. Jo se nuk t'isha besim. Unë nuk dua t'a politizoj programin Zemër Luana. Kaq, jo, unë nuk dua t'kemi politik në këtë program. Okej, dakor. Jo se nuk t'isha besim. Por... Kjo është program që është parodia. Insistimi në të dyve, bëre që ajo parodi të ishte aq virale në TikTok, në Instagram dhe gjithë kur. Kaq, ishte pritori... Me ndalëm me këtë pyetje në momentin e fundit. Kemi vetëm një bashkë shumë virale që ka qenë ajo që nuk mund të rinë dy lule në një... Po, e thetë mund të ata parë se të kurën. Prapër e rujtë, prapër nuk e lëmër, atë moment. Se po e mbyllim me këtë pyetje pyetësorin, sepse në këtë moment do ndjekim momentet më virale nga të ftuar që ne kemi pasur, dhe për se cilin prej tyre, që me thëmë të vërtetën duhet një duar të këtëja fort për se cilin, nga 101 dëftuarit që e kanë qëqyre këtë program me pjesmarjen e tyre, por kemi ca momente pikante virale në për internet, do i ndjekim dhe pasaj i qunat do i imitojnë tëftuarit. Më falë, mu të shke pak tualetë? Rritë shofën e qikin sepër. Shime! Konga është Bella Ciao? Jo. Verdi, plakera, verdi! Posta i ty, mor tavolinat! Posta i ty, në kush zitët! E di unë që konga është, konga është Bella Ciao. Ja. Meru Vesicik! Kush e zgjedh i këtë mërë? Ma e piskop, ma e piskop! Dërit e po mërë! Kush e zgjedh i këtë mërë?
Oj, Luana, jam pik mama! Oj, Luana! Gati, dhe me qenë se jemi të këto momentet virale, ne nuk ishim si ta ndodhë të ndryshe që në këtë puntat të fundit të kishim një tëftuar shumë viral, internacional, si që kemi bërë në gjithë këtë sezon të Zemër Luana, që kemi pasur edhe emra ndërkomtar, që kanë bërë famë ndërkomtare. Kemi edhe një vajzë, e cila, si që keni parë në për Instagram e në për TikTok, shini pak kush është njerë që t'i prezentoj, ka qenë në Tiranë dhe na ka realizuar një nga sfidat interesante në rrugët e Tiranës, një kamera e fshet për publikun se unë aty isha. 13 milion djekës dhe 500 milion klikime në për videot e saj. Si e ka, si e ka? Ja se e njojnë publiku jonë, Fabiola Baljeri. E shojnë klipin dhe rikëtemi pastaj me një super performance virale edhe të olëcit, edhe të olëcit. So, Fabi. Yay! How are you? I'm good, how are you? I'm good. This is my first time in Tirana. Oh yeah, okay, I'm so excited because I think I brought out Luana for the first time. Yeah. And I am so honored. Yeah, I had this challenge in mind, okay? Okay. Where they're like, I have to see if they know you here in Albania, because like people in Italy always say she's like the Beyoncé of the Albania, and I'm like, you know what, let's see if this is true and what people to think about you. So what I was thinking is you hide. So, okay, so you're gonna hide. I'm okay. Gonna just stop random strangers and I'm gonna be like, oh, do you know the show Zemër Luana? I'm gonna drive now. You're gonna give me your car. No, thank you. Yep. No. You have to hide. How are we gonna do that? I can hide here. Yeah, is this my time to go there? Hi! Hey, hey! Hi! Oh my god, how old are you? You are so pretty! You're 17? Oh my god, I'm 19! Can I ask a couple of questions to you? Like, can you? Do you mind to come here? Because it's hot. So I have to go. 3 seconds, I swear. 3 seconds. It's just really cold outside. Okay, let me close because it's cold. Hi, nice to meet you, I'm Fabiola. Hi. I know you're from TikTok. Oh, you do? Oh, yes, thank you so much. Really? Yes. Like my videos came here in Albania? Yes. That's crazy. Course. Okay, that's crazy. Viral. Really? Yes. Okay, thank you so much. I'm surprised. Oh my god. Stavo parlando con un po' di persone e mi hanno detto che c'è uno show molto famoso qua che si chiama Zemër Luana. Sì, è uno dei più conosciuti.
Lei è Luana di... Luana è la conduttrice. Ok. Che ne pensi? Sì, è uno... Divertente? Sì, è divertente. È uno dei più seguiti qua. Te lo consigli? Dovrei vederlo? Sì, per forza. Ti piace proprio? Sì. You love her? Yes, I love her. Ok. He has too many years on television, so... Oh my God, you love her. You wanna meet her? Yes. You would love to meet her. Yes. Hi. Thank you. Hi. Thank you. It's my morning manager. Like a TV show. Okay. They have some VIPs there, do a lot of things, fun, dance. Who directs the thing? Luana. Luana. Is like a girl? Luana Violta, yes. Okay. Her is she... Girl. Is beautiful? Yes. Oh my God. Okay. Okay. I would like to see her. So you like her? I like her, but I don't think she's in the real life like she shows in the... You don't think like in real life she's like that? When you see her, it kind of looks a little fake. Fake? Yes. Would you ever say this to her in her face? When you see her waist, like it's so small, like what does she put in her waist? I have a corset too. It looks like I'm small too, but it's like a corset. I don't know, oh my God. But like, I forgot something in the back of the car that is like, oh, a girl. Oh, wow. Everyone on the shoes here, everyone. Check out my book of lives. Do you have my mirror lives? My mirror. Thank you, Spirit. I'm going to push up on. This is so cute. Thank you so much. And thank you for following me. Oh my God. It was a pleasure meeting you. Together. I haven't seen Luana before. Never? Never. Oh my God. But you like her or no? Yes, I like her. Oh, you love her. Her body is beautiful. Yes. Her shape. Oh, you like... Voice. You like... Oh my God. She's like a like goddess. Kim Kardashian, you know? You know Kim Kardashian. Oh, wow. Her shapes. I just forgot something in the car. Like, oh, I found it. Hi. Is she like Kim Kardashian? Is she like Kim Kardashian? Okay, I don't want to stop. Like Kim Kardashian. Okay. Thank you. My dream is completed now. Oh my God, I feel. Thank you. You're welcome. Yes, she's a really good one. Oh, okay. I will watch her. Do you like her? Yes. She's like a girl. Mm-hmm. She's pretty. Yes. Oh, okay, I understand that. Okay. Would you like to like meet her or something? Yes. Because she's right. Okay. Un taco, see ya. Marvin, come here. I want to give a hug. Thank you so much. Bye-bye. Oh, okay. Hi. Luana, see ya. Hi. Un isha dukum. This didn't go really good. Më përë. Edhe unë falemderit. Ndje gjithmonë. Vërtet, falemderit. Ai do të përqejë hot. Shumë mirë zot. Ka pas shumë dëshirë të takoja një herë. Po prisë autobusin edhe. Si quhesh? Po dëgjoj Luana Violta sa do ti flasësh bot. Falemderit shumë. Falemderit e vlerësoj shumë. Falemderit për gjithë energjinë pozitive, gjithashtu. Ciao. Bye-bye! Ciao! Javier, like, yes, I know you! Really? Yes! It's so crazy! How can Albanian people know me? Oh my God! It's a TV show by Luana Violta, if you know. No. One of the best. Like here? Oh, yes, like, in Albania. Is it cool? Like, she's cool? Actually, I'm host for TV show, the Luana, and sings. I don't like the singing, though. Oh. She sing. You don't like. Oh. No, I don't like singing. Oh. Why does she sing in the show? See, eh? Se më shajt të zë. Come se jam bo do dit që nuk ta kom një zone në sti kom po syt edhe zëmë më ka pyt ku je se vetë mi jam ka mit se jam bo do dit se jam bo do dit
që nuk ta kom një zonë. Sti kom po syt edhe zemra m'ka pyt ku je se vet lija m'ka myt. Veç male trupin bosh lëk edhe shpirti plot lët. Jam t'i kume sa skundit ku nuk sho as gënd. Jam t'u thrit pa bërtit e mërin për shpirit. Në ersir për treti yt mësit pak djel të shod drit. Sa kur se prita ko menu që kthena prap e kshup kaloje dyta treta nata. Jo su kthy mosh rat qishen në funit bi banak e theva. Ajo i ku lërë se mish kthejve ndjenjat për gabimet që s'mi fale dot. Hajde thuj që ja ka vletani. Hajde thuj që ja ka vletani. Në ti shumë largës me latës ma falë. Se jam bo do dit që nuk ta kam një zonin. Sti kam pasyt edhe zemra m'ka pyt ku je se vet një jam ka mëjt. Se jam bo do dit që nuk ta kam një zonin. Sti kam pasyt edhe zemra m'ka pyt ku je se vet një jam ka mëjt. Be një për të qa alla flamme ti tu me me lëndu. Po ajtë se kemi pa ti pa mu. Ka me t'marë më dhe mu tako. O baby për dy qa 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 nuk kom në gju. Alla flamme ti të rame në mu. Ajtë se kemi pa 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 ti pa mu. Ka me t'marë më dhe mu tako. O baby për dy qa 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 nuk kom në gju. Alla flamme ti të rame në mu. Ajtë se kemi pa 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 ti pa mu. Pa me tjera ke thon ani, ani, ani. Emrena ty t'ka zonin ati që nuk je mo tani. Ta ka thon dhe mami. Mos e le me x e nuk gje mos i a i djali. Spo foli për djetje, planet për një bebe. Ti e disa teste, kena majt sekrete. Si ta të mete, prime nës mu heke. E si refrene, kujtimet mi ljale. Dhe nuk e din fun kesh, dola, dola, un kesh. Dole, dole, ty kesh, dola, dola, un. Dhe nuk e din fun kesh, dola, dola, un kesh. Dole, dole, ty kesh, dola, dola, un. O baby për dy ta, ta, ta nuk gom në gju. A la vëm e djetë rame në mu. A të gjime pa, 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 di pa mu. Kom e të marë më dhe e më taku. O baby për dy ta, ta, ta nuk gom në gju. A la vëm e djetë rame në mu. A të gjime pa, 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 di pa mu. Kom e të marë më dhe e më taku. Ah, sigur da dia, dia, dia. Se do ike, me ty kush doria. Shpëtën me djegra kia, kia, kia. Sëll ti nuk je, se ike s'ma the. Ah, sigur da dia. Me ty kush doria. Ku jeti sa ta edin që m'ke bo për hapa. Le patru kur tu kalu po njohet taka. Kur e shom i pivapa bile po mqme në imaginata. Se dija po mlen mu në faka. Edhe me ti prek ty flok të gjata. Hey miss, ti ka jenis. Po du me pime ty jam e t'bezdis. Priti me nësyt edhe pak për shamisa. Dhe po du me ti af kur t'jena në Paris. Say please, ti e surprizu nuk du analiz. Nëse mle vet ti e bako njëm kriz. Për ty o fjalla dashni. Se ti mlëconën që liz like. Ah, oh, sigur da dija, dija, dija. Se do i smate. Ah, sigur da dia. Me ty kush doria. Olsi! Eja me ne, eja, eja! Lum goja! Lum goja! Lum goja, lum goja. Faleminderit shumë, faleminderit, faleminderit shumë. Faleminderit shumë për hapësirën. Faleminderit shumë. Besi ka kënduar gjithë sezonin.
Ose e la përfund. Okej, se jemi këtu ne tani. Wow. Lilu në praninë e birrave. Atëherë këtë lojën që ja keni bërë tërë sezonin të ftuarve, jeni tani të vendosur vetë, do kthejmë të gjitha haqjet e të ftuarve. Jo, vetë diçka që më shumë kemi piun e Olsin sesa të ftuarit. Do pini edhe sonte me birën ton Budweiser që të jep guximin të përballesh me Luaneshën, edhe ju e dini çuna s'ka nevojë ta them që ingredientet që ka nuk të shëndoshin. Tani unë do iki. Po, ja mbushim gota të fillimit. Je banakere në kotë lirti. Ua, normale, po. Jepi. Gzuar të sa më shumë, që që t'ka gjesh nuk. Gzuar të Oke. Fillim e pytin e parë. Po, mi shpirë. Ka dini që i vredo jenë me shishe. Oke. Eci. Po e fillim e Olsin, me që është dhe një pim. Olsin. Sa i bukur. Ta onë kësha zemën atë. Ke realizuar këngë, ke realizuar rolet të ndryshme si aktor. Ke realizuar film. Ke realizuar një program në platformën YouTube. Por mes gjithë këtyre gjërave që ke bërë ndër vitet, domethënë që je edhe nipi im, cila është ëndra jote? Kjo është një nga patjetër Me ty kënojm, le të kemi ndihmë. Tim këngël. Cila është ëndra jote më e madhe për sa i përket karrierës që do ta realizosh në të ardhmen e afërt? Familje. Vazhdim me Besin. Go. Besi, të kemi parë në shumë logo televizive dhe në shumë dimensione, nga aktrimi dhe kënga, prezantimi dhe më i fundit si kapiteni Zemër Luana. Tani, shumë njerëz duan të dinë ku do të shohin në ekran pas këti sezoni. Ore, s'mun me një këtë. Jo, s'mun si kështë ku me një. Unë kam një projekt personal timin për sezonin që vjen që quhet Zemër Luana 2. Për to, e gjithë dasmat ku shkoshim si fis gjithmon tezja i matë e dasmat. E sa leka mora, Olci, pyetja dytë. Pak ditë më parë ishte Shën Valentin, dhe nisur nga kjo, ne jemi kurios të dim cila ishte dhurata më e shtrenjtë që ti ke bërë partneres, dhe sa ka kushtuar ajo dhe çfarë ka qenë. Durata më e shtrenjtë apo durata që i bëra këtë Shën Valentin? Po pra këtë. Që ishte kësaj radhe. A pra, durata që më para se të lindje ti. Apo durata më jo. Durata më e shtrenjtë është një makinë. E ke bër ti? Po. Ka ty pra çmim dhe sa ka kushtu? Po ka kushtu, po them mund diku ke 20-22.000 euro. Po te noteri sa e ke deklaru, 4.000 euro? Se kam deklaru farë. Ah, oke, në re. Qa ti bëjnë nipi, duke? Qua. E kam zemër nipi. Vazhdoj me Besin. Pak ditë më parë. E njëta pytje. Ashtu dhe, ishte Shën Valentin. Dhe nisër nga kjo, Shën Valentin do më dhe në përgjithsi. Dhe nisër nga kjo, ne jemi kurios të tim. Shën Valentin e kalova më është bilykun. Prit tash. Ne duam të dim cila është dhurata më e shtrenjtë që ti i ke bërë partneres. Sa ka kushtuar ajo dhe çfarë ka qenë? Range Rover Velar. Ah, tash. Sa lek ka bër thot? Velar. Tash nuk mund të Velarit po nipi me fa. Nipi me fa. Ja ke bën çik herë ti. 70. 70. Tre ma poshtë. Ja, e fapur. Shifra në për. Pa hamër thuje, për për të më të më ngecë mu. E tha, shpungë u së mëllin të rganë. Së bashkë këtisjet. Sa i të zëmë atësit? Si dhurata ime, si dhurata Olsit, ka qenë makina. Nuk e thot për qa me pje pra ata. Leta pi, leta pi shish. Po pje një, na hajtë, zë e pi më bashkë. Hajtë, hajtë, pache. Trojë që kemë. Olsi. Vajrë vëllakëzimit, erdi ujë. Sa më bëqë. Në thuaj emrin e personajit shqiptar që të ka acaruar më shumë nga nervat dhe emrin e të preferuarit tënd nga tëftuarit e Zemër Luana këtë sezon dhe arsyet pse. Këtë sezon, jo në përgjithësi. Këtë sezon. Po s'kam qenë nuk e tjerat. S'kam qenë. Që jam knaq ka qenë Butrinti, me thënë drejten. Qëndronë. Është nipi, i sinqertë. Pa më, të falat drejt. Po si jo më. Oke, po. Po qatë them tjetër? Besi. Besi, na zbuloj emrin e tëftuarit VIP
i cili të ka surprizuar për mirë dhe emrin e të ftuarit që të ka dalë nga e kundërta, që të ka surprizuar për keq në këtë sezon të Zemër Luana. Thuje. Në këtë. Jo, e them seriozisht, domethënë, nuk është çështja që më ka surprizuar, domethënë, për keq ose për mirë. Një që më ka surprizuar për mirë ka qenë Ju s'ka për në vazhdo se put... Ok. Dhe puntata e parë, puntata e parë e Zemër Luanës, Don Gjoni bashk me Butrin Dimerit, jam surprizu sepse ka qenë puntat flakë fare. Po, super energi. Po ato që të kanë... Ma të që të ka dele kundër ta? Jo, dhe më dhenë, nuk është për gjithë portalit që të mos abuzojnë, dhe më dhenë, Jo e kundërta, por kam pritur më shumë nga Ermali, Ermal Mamaqi, që s'kam asnjë gjë, kam pritur më shumë nga Ermali sa i përket show-t ose sa i përket, domethënë, atmosferës së emisionit, por Ermali nga ai që njihja unë ishte bër më serioz se sa që kisha lënë herën e fundit. Duket që gjithmonë keni një gjë për të thënë njëri tjetrit. Duket, është shumë interesant marrëdhënia që kanë këtu dy bashkë me Ermal Mamaqin. Çfarë ndodhi këtu? U kënaqëm, kaluam mirë. Ne të pajtuam ozurë. Po se repa thekësh në birrë të ti. Te thekësh birrë. Nëse do kishte një lokal në Tiranë, një banakiere kështu, do visha ditë për ditë, se thoj që s'bëj komplimente. Ja rregull me mua. Ai rregull me mua. Rregull. Bravo, ishte kjo, ishte brillant. Bravo zemratezes. Po e ti pëqesh? Po ka që të duhet neve? Po ka që të duhet? E shë që qeshe të mamë tani. Po të zgjith të ezja më qke? Po të qke shisë u zgërdin to. Qi ardhja. Jo. Prej, një sekund. Ti që thu që unë nuk qesh kur. Ja, se nuk qesh kur. Jo, nuk qesh kur. Ja, ma qesh Luana, po. Se ka vën re që e ka fadjez. E ka dhe... E ka oktav, e ka oktav, e ka oktav. Kamë se të lezeqme e kam qeshë. Pa, pa. E di qëfar do propozoja? Oke. Me që... Oke, ti, po është një sfit. Po shpe. është një sfit që du... Unë dhe Olqit duham t'ja bëjmë ju të dyve. Jo, po për para se bëjmë atë sfitën, duhet ndjekim i cik një insert. Me Luanën që pastaj ta bëjmë atë sfidë. Ja, për çeshme. Mo, të ne hap down fare. Jo, po i thash, çfarë do të thosh me sfidën? Do kishte fair ajo që. I them regjis, nuk e boni çumja 200 euro. Na, jo, pastaj. E kemi siguru tash. Ju lutem regjia na ndihmoni dot me insertin. Ai, çfarë do të bëjmë bes? Gando la zë. Hajde çeshme. Ha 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 ha
se cada file ci amo. Nga gjitha do të qeshura që ka pas Luana, na ka sfiduar sonte duke thënë që nuk do të qesh. Nuk do të qeshi sonte. Po kush rri pa qeshe? Kjo rri pa qeshe. Tani ju jeni të lezetshëm. Ju propozua që kjo sfida të ishte që unë nuk rri do të pa qesh pa ju. Madje, duke ju par juve. Madje, Besi ka vënë bast me mua. Unë dhe Luana kemi vënë bast. Luana më ka thonë që unë nuk do qesh. Me 500 euro kena vënë basti. Po, këtë e do e mbaj të qeshe. Ok, po, ok, prit, kusht i fale, 500 euro, kusht i fale. Ok, tani ju duhet... Mbani të qeshur. Mos e kesh kuptot teze, duhet të pini ujë dhe duhet të mbani në... Duhet të mbani ujtin. Dhe nëse qeshim, nëse qeshni, ajo ju dhejnë. Ta kemi kështu me qarkullim brëndshëm. Bravo. Por kujdes, qarkullimi brëndshëm brënda për brënda gojës. Ate, Lilu, për cilën skuadër do luash ti, se këtu do japim pikne. Përgjithsisht jam me Nipin, por në qëse... Jem me Olcin, që i bje që unë jam me Besin, dakor. Nëse unë mbaj... U fitu. Nëse unë mbaj pikët e mja shkojnë për Besin. Pak uj, pak uj si fillim për dy konkurentë të tanë, që... Sa bukur teze, për herë... Tashi ta mbaj ngoj tezja. Për herë ke qenë më urtë. Tashi ta mbaj ngoj. Mbaj ngoj teze. Teze mund ta mash ngoj dhe mund ta bash dhe më tej gojës. Kështu që unë e hoqja xhaketën, okay? Okay. Falë se mu pinë të pak ujë. Shiko që ta dini, qofse doni të pini ujë, po ikim i herë, ne vazhdojnë një ua dhe vim pastaj. Okay, prit, gati? Ja, se është.
Mi ke vënë re sa çuditshëm i kemi këto të stafit. Janë gjithë çik kështu si të lujt. E keni vënë re? Si vje Angela, ndajherë? Ku është Olsi, ku është Olsi? Më thot mu ku është Olsi. Në sy. Qa keni mëlla? Si është i farë, e? Nuk ka qeshë, e? Gati, gati! Ajo e ka përqia lujti! Tërgoj që kikit, tërgoj që kikit, tërgoj që këtesit. Ku është ylli? Ja, ja, s'ka shans me... S'ka shans me... S'ka shans për Zotin. Ja, se kam edhe i tatuash tjetër, dëmë fërë. Ja, ja, ja. Ja, s'ka qesh Luana fare. Shqeshe? Sa që t'iqme. Tanin timer, e ke vërë sa eftot është vëcëja? E kam serëzisht. Na herë akull, unë kam vendos të bëj gjë tani në shpi. Lej një tjetër para që t'shkoj, e ngrop edhe shkoj vetun. Zakonisht le babin. Dhe këto e kanë nga që kushen, marro pun babi. Edhe shkoj zemë e vrap. Shkoj zemë e vrap. Dhe i thot babi dhe. Shkoj zemë e vrap. Hajde o që shtim shkaldi gjontin. Shkoj direktun. Shkoj edhe e zejt në grot. Ose ka rrasë me tharse. 2 minuta para. Gjirë 500 euro. Jo, ua, pa, la, kama, e rrasë. Qëtë të pojë me qëtë? Pesinir, për leje se ti qeshe, për leje. Jo, jo, s'ka qeshe, s'ka qeshe. Boje, qite ujë. Pak shumë. Ma, jo, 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 ma udhë mu ujtim, qo se ke ujë. Qitapa! Falim derit. Me ty së mërëm, se pam që këllim që... Nuk qeshe. Mi e plehë të urgjent. Më jo, ti e, o, ndjan, e keke qanda, o, loj. E, nuk qeshe ka Luana, ma, uaa. Se svit e fitoma unë. A ka mundë si një duar të kiti e për besin që e ka marë sërëzisht të svitën? Ja, ajte. Bravo. Ja. Jo, realisht, besi është një nga personat që e merë shumë sërëzisht televizionin dhe përkushtohet dhe këtë duar të avej në duke. Bravo. Jo, e kam sërëzisht. Një e motës, një e motës. Asa bukër shumë. Miranda, të duave dhe ty që e këtu të besi dhe do jemi të pikët. Me pikët e mija, fitova una po jo? Po? 195 pik me Luana të kush? E se fillove ti? Në kalu. Në kalu a vëndon. 125 pik. Do e mbyllim këtë pjesë të dytë, se unë kam nevoj të shkrit të thahem. Jo, e dia, pra ndaj të pashme njerë. Me një nga parodit më të lezeqme në historin e televizioneve, kështu ka premtuar Olsi. Është një parodi që sigurisht e kam shkruar vetë, dhe besoj që është një parodi që është treguar zhbukur realitetit shqiptar. Olsi Biliku, do li kemi në pjesën e tretë. Shkëlqes zemra tezës. Pasak, mu të largoni, kemi endë surprizë. Shkëlqes zemra tezës. Se se shese qa këmbo në masteje, rritë të qmime të lepagët prap ke etje, atë dhem kur shë këtë popull në këtë farfeje, po s'ka gjumë greje. Ngreje, qminin ngreje Luje, luj me mu, oske fajset kam votu Ngreje, taksat ngreje Luje, luj me mu, po edhe sa kam e turu I mora borsh për fmijë në shkollën me pagu Më kasha si prince dësja kam plocu Lotë mi është në lojnë të piku Së këmë e të rogë popull të rogë Së këmë e të rogë popull të rogë Së këmë e të rogë
bon côté ciel. C'est mon aïe-aïe-aïe. Qu'on profite de ma taro. Spondent gamendia. Pour pas tant que tu te cantes. Veni dieta propre cas. Sembra pot donne mon nom. E prej venit të me ndal Kur pëm thoj që ty të kantal Me një tjetër kra për kra Zemra pot të me mundal E prej venit të me ndal Am ke haru Apo të bjene për mu A je e ljumëtur Ti që shjeko me mu Se kur vjen nata Veshti pëm vjen me Edhe pse jem darë, të plakje jeta jem Ishte ajo dit e shtu Herë në parkur o njoftu I ktheva shikimin me një anë Afrove di shka me më thonë I am calling Vete para I am not deep Po unë i di që s'ja me parim Ku mi di që qa me në I am calling Vete para I am not deep Po unë i di që s'ja me parim Ku mi di që qa me në Tri brit dhe fundit, hupen. Ka gjithë përqafi me që ka për Besi sonte. Mosu abit nga i të vjen nga se prek. Besnik, ne duam një urim nga ti për të gjithë Kosovën tënë të dashur për pavarësinë e saj. Me qenë si e kaluam pavarësinë në 7 njët shkurt, por... Une, s'kisha... Qa i kështë uruti shqiptarët të du? Gjithat mirat, urime, ta gëzojmë se bashku, me gjithat mirat. Une besoj që kjo fest është e përbashkët e gjithë popullit shqiptar, sepse sakrifica ka qenë përbashkët. Duat gjithashtu dhe faleminderit, edhe në basi që jemi këtu në Tiran, në Shqipëri, edhe një faleminderit për këtë popullin shqiptar. Une jam që shme thonë mirë njësë dhe une këm kalu një pjesë tjetës ko gjatë madhe këtu në sidomos në Tiran, me shokë të mi, na njemi gjithë. Falimderit shumë. Falimderit ty Besnik që i thua gjithë mund po tesis për të në programet e mija. Edhe falimderit për gjithë kontributin që i ke dhenë artit shqiptar në muzikën të ndër të jashtë zakonshme. Falimderit ojësik. Falimderit Besnik. Fala tjera. Ne kemi një loj tani të zjarë që nuk preferoj që të jesh këtu se është me lagje Luanës. Po iki ma mirë, po iki. I kam për gjuna. Falimderit. E gjithë artritja për Besnik Qakën. Falimderit. Falimderit Besnik. Falimderit. Okej, si që thash, Quna do e realizojnë për herë të fundit atë lojën super të pëlqyër në gojtë të Luanit, Hellim. Po ti, mi gocë, a ke shpiti?
Kam. A kjo rupti. Po pse se po ti me? Mirë, ku është kjo? Mirë kjo. Po pse nuk futesh ti aty? A ka mundësi që Luana të përgjigjet vetë aty ke Luani që aty i kërve? Po, jo, jo. Ajo. Po, ajo. Po, jo, jo. Bravo. Po, jo, po. Po, këtë jenë. Këtë jenë të po. Do të bësh që shkeme të... Ka për të bëgjë hana, një ka desa, në ka bëgjë. Okej, të e bëj, të e bëj, të e bëj. Nëse sy domin prapë, nëse sy prapë domin. Qo? Qo? Qa po ndonë sonte? Dashur miq, na e ka njit, na e ka njit. Sa të ratojmë në ndjekim pak insertin e lagjeve më të bukra që ka ndodhur në historinë e ekranëve shqiptare. A ke shpiti? Qo? A ke familje ti? Përgjigjo me valë ose lau në hale, nuk po ta në hale. E ku erdhi dita, e ku erdhi dita. Oj, te qaj e frene, gzimi modhe, o shqe. Po me Luana, i t'lakme nga Luani, o shqe. Dhe ti e di që duhet bëjmë në saherë që nuk përgjigjet. Okej, po. Dalim atje në cepë dhe i themi. Zot, na regjistroni këtë, ma nisi qik dhe me airdrop, se du me kualitet. Niku! Si moment! Sonte do quhet gjithçka, sepse për të vetmen arsye, jo sepse po luaj unë, po sepse është emisioni i fundit dhe ne tolerojmë. I tolerojmë, po do përgjigjesh Luana. Ne tolerojmë. Për herë të parë, për herë të parë, në zemër Luana, është vetëm një personazh në katër vendet ndryshme, përveç ti cepit këtu që puntat në fundit, unë dhe Monika Lubonja, qava b***ën. Mërshme. Ishte e rezikshme, ishte rezika jo, se ka që bëjnë me fistun. E ti pse pranova, vetëm që ti tregojmë të gjithve se si luhet kjo loja në të vërtet. Përshirë të dhe ju dy. Ta shofim, vazhdojmë pak. Me pytjen e parë. Inshalla nuk i kjo edhe thot, ollë si futu ti. Luana! Ate, kam një pytje, për këtë do luaj unë këtu? Pytjen e parë e ke për ollë si, pytjen e dytë për mua, pytjen e tretë për ollë si, pytjen e katër për mua. Dako. A, oke. Eci. Go, ollë si. Kush ka vendos qa ka këtë brënda? Dë pytjen e parë, tani, ke këto dytë parët i kemi nda. Dhe dytë parët i kam vendosun, që ta dish. Po. Që ta dish. Po, ke dytë katrat i kam vendosun. Janë lëngje apo këshu? Më të mirëna. Po kemi darkën e stafit, më të shkoj. A, të shkretit si pysin edhe të ftumi të pysin. Stafi, kur i tham unë e Olsi, që të bëndi qka aty pas që Luanës ti hedhim di qka, o, Samir, ka shkumenja, ti hedhim petalit të rëndafilin. Ju thua! Do ndonë këtu ka petalit të rëndafilin. Edhe Luana, që është këshu gati, sa për me e petalit të rëndafilin, por me që dalun të petalit të rëndafilin, thua je. Për femra duhet gjithmonë një petale të rëndafili, sepse femra është ajo e cilë ati mund besot. Besot e këfemra, thuaje. Një vetëm kaj. Atere, Luana, prej muajsh përflitet se me njëherë pas zemër Luana, do të vish me një projekt mjaft të pëlqyeshëm nga të gjithë dhe pritet të thyer rekorde. Ndaj në sonde nga zemër Luana, duam të dim cilë do jetë projekti i radhës. Përgjigju me valle, duke na e zbuluar ekskluzivis, ose lau me alle. Këto e temë, më shumë keni vendosë të. Tani se më kam një përgjigjë. Edi qik më këte, edi qik më këte. Ate, ja, pritë sa e themi nga këte se thot Luana. Okej, atëherë. Projekti i radhës. Sepse unë me stafin, për shumë, prandaj në vënojemi shumë që ju ta dini, se edhe pyetit kër i bëjmë, i rikëthejmi disa erë që ti jemi shumë të sakë që tëftuarit s'kanë ku ikin.
Por këtë rast, duke qenë se unë si kam çekuar, kemi prap një problem të vogël. Nuk kanë shkruar projektin televiziv i radhës. Që do të thot, projekti i radhës është kënga Zemrën ty ta vodha, do dalë të dielën e ardhshme që mos të na mungojnë publiku pa një material, pa diçka. Okay. Jam mësuar çdo të diel. Nuk quhet? Okay. Jo, po thuaj aty pesë se mos është shumë. Prap, akoma përgjigje edhe një herë. Okej, okay, kuptova. Ndërsa, për projektin që ju e keni fjallën dhe që ka qarkulluar gjithandej, po ti mi këshu i rritë ftuarve e të nëshme. Kjo? Sot që presjoni. Kjo? Kjo, here, here, kjo. Për projektin që ka qarkulluar, mendoj që një projekt i nxehtë, i zjartë si ai, do të ketë edhe një kohë të nxehtë të zjartë, kështu që duhet kalojnë dhe ca të diela. Që ka verë, o verë. O verë? O verë. Duhet të nxehtë, tha. Duhet të nxehtë. Okej. Okay, apo është ta emision quhet hota, qa, mos është me të futme. Ka ishtë ashtë quhet, quhet. Quhet? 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 Okej, okay. Unë jam me 39 të gjysë. Okej. Okay. Quhet. Pyet, jas, më pyet pak, a quhet. Okej. Olsi, olsi është Luana, olsi është Luana në këtë rast. A quhet? Okej. Okay. Vesh ta mbyllim, vesh ta mbyllim. Po mos harro, ti ndoshta ajo nuk e thot, por ti thuaje. Ti, sepse femras duhet të urohet çdo ditë lule. Prandaj, gëzoje femrën që ke. Adhuroje femrën që ke. Duaj e femrën që ke. Dhe nëse ti nuk e mbush mend nga këto fjalë të mia turp të vit, duhet të kishe ble lule gocës. Ke para quhet, quhet kjo, permisi, permisi, permisi. Quhet. Atëherë. Po çaj kishte këtu se do të tjetra, dilte tjetra. Luana, zakonisht lëvizjet mediatike bëhen për një jetë më të mirë, por lëvizja jote nuk u kuptua asnjëherë. Dhe ka tre pika këtu. Ndonse realizove më një herë një sezon të suksesshëm në TV Klan, njerëzit ende kanë një kuriozitet që është arsyeja pse morë vendimin për t'u larguar nga televizionit Top Channel, ku ishte një nga imazhet më kryesore dhe kishte emisionin më të mirë e të përfolur aso kohë në televizion. Dajnë sonte zemër Luana, duam të dinë arsyeën e vërtet të dorëheqjes, përgjigjo me valla ose lau me halle. E bëri që e bëri këtë pyetje. E sill deri ujë. E. Ta kisha premtuar që fillim të ka marrë. E ka pas ujë. Apo stafat për putatë furit e garit. Apo stafat. Nuk besove. Lutem, kemi një përgjigje për këtë pyetje? Çka këtu? Do të mos pak ftoht në këtë moment. Kështu që unë do ftohem nëse lagje, megjithatë. Nuk përgjigjesh ti. Nuk vaj Luana, nuk vaj. Luana, nuk po përgjigjesh. Nuk përgjigjet, a? Jo. Çat bëj. Eci mbesi shtype. Pes. I shegot. Katër. Hajde provoj, provoj. 3. 2. O çaj jetë. Udhja të pesigjel! A shemë zaj Mirjam! Që e ka kafja jemi? Po shika, po shika! Që ta dis, ma kanë nga tru, se nuk i thash për kokra, i thash kafe, ta mom të... O që i ka thonë kafe, kafe të zime! Të shimë falë, falë, të lutem! A mune mos me lëvizun, se po bune e gjysë hapi të rëzohem i 100%. E ja zohë dhe të finalja, se s'ka. Atere, kalojmë pak të këtjetra të lutëm. Ta ishë këtë apo të mbaj, se mbaj, dilë këtjetra. Shkon, shkon. Ja, të ndimojmë, të ndimojmë. Falim diri, Tolsi. Hajde të këtjetra. Jetë rëkuar shumë gentil. Dhe unë nga këtu të vlerësoj, se kush do fitoj sonte. Qojmë njerë besi me qëfar nga kanë të ruë. Atere, pyetja tjetër për Luana Vjollcën. Zemër Luana ka qenë spektakli më argëtues dhe i sukseshëm i momentit dhe jo vetëm. Kam mirë boll me kështu e lozhe tani si quaj. Okay. Edhe pse, tashi pyetjet stafi imi ka bërë, çfarë prisni ju? Normal që të më përkëdheli. Pikërisht, pikërisht. Një dorë për stafin tim që më përkëdhel. Bravo, bravo. Po të qopi mirë ku duam të datë. Atëherë, sonde në Zemër Luana, duam të na tregosh tre momente pikante gjatë 15 episodeve që ti ke vendosur ti presësh në montazh të mos i transmetosh dhe arsyet pse. Përgjigjë në valla ose lau në hale. Po, nuk dua të lajm në hale. Atëherë, tre momente që unë i kam prerë në montazh, po përsa ko që unë i kam prerë në montazh nuk duhet të transmetohen, guys. Qa kam prerë në montazh, e tini ju? Ato të shamet e mija i gelon, apo i ke prerë?
Ok, po, një nga gjërat që unë pres shpesh në montazh janë ca fjalë që nuk duhen thënë në program. Ja, fjalë të urta, popullore që edhe ruajmë imazhin e njëri tjetrit këtu. Ok? Sa bukur. Kam prerë, po, kam prerë. Po po e thash do e pres prap. Po, pra. Kam prerë në një anar me Marinën që kemi bërë dy pyetje në lidhje me jetën sentimentale dashurore dhe harruam që ishin kamrat edhe hapëm më shumë se ç'duhet barkun me njëra tjetrën. I kam prerë. Okej. Okay. Vërtet e maj men atë ditë. Okej. Okay. E maj men dhe punarish, fillu të folje. Po, e treta, po. Po, kam prerë në këtë gjunglën këtu të famshme, ju e dini shumë mirë që ka pas dy momente nga dy personazhe të njohur që kanë thënë dy emra të rëndësishëm. Okay. Që s'duhen thënë, ata e dinin vetë për ta thënë ose jo, por duke qenë se me kërkesën e tyre dhe për faktin që nuk donim të hapnim ca sherre mediatike për t'i ruajtur, i kemi prerë. Prerë. Okej. Okay. Tre. Qa kishtë jo, tre? Jo, tre ishin. Tre pra, po s'ka. Tre. Dy kanë thënë më. Atëherë, në qofë se ti nuk bindesh, hapu WhatsAppin tënd dhe shife që amë ke kërkuar prez herën në kaluar. Po, e ti edhe u po. Por dy pra sa i kishe ti aty. Po, tre ta është kjo pra. Hapu me tre. A kishe me dy. Hapu se do të presi dhe këtë herë. Po, hapu. Të lute. Po jo, falë, unë jam... Dila, të lute, ma e pi dorë se do të zojë. Po që ka e letë më pëse për është okej. O, bes, është në rekë. është okej. Quhet. Quhet. A quhet jo. Okej, po s'quhet. Quhet. Hajde. Vazhdoj, pyetja tjetër. Po. Një nga gjërat që diskutohet nëpër korridoret e mediave është se në zemër Luana për herë të ftuarit vinë lehtësisht. Në momentin që ata ftohen, ndonë se nga 101 të ftuar që kemi patur deri më sot, në këtë puntat finale ne duam të dim cilin prej personazheve të famshëm. Djeshë plak, djeshë. Po, pashat e time, që nuk kemi parë në këtë sezon të zemër Luana, të kanë gjelur penjë që nuk e ke patur dhe cili prej personazheve shqiptar nuk ka qenë emision sepse ti nuk e dashur të aftosh. Kalore pat. Përgjigju në valë, ose laun dhe halë. I keni për ka stilë, se këta gjithmonë anë konë që sezon që janë pytit e gjata. Më kanë gjetur fiksim që nuk kam sjell një personazh që Olsi e ka kërkuar, vazhdimisht. Po. Po ha? Ta themi? Por... Jo, mos pa themi. Si të të shejtan, he. S'po e themi? Thuaje, bëjni të lumë të ravajzat, gratë. Bravo, ja kjo ishte. Personazh që s'kam ftuar se... Ju kam thënë dhe njerë, mos toni këtë, mos toni atë, për kokën e mamit në zërrej. Se kam fare problem, të gjithë janë, s'quhet. Po të gjithë më nuk kam fare asë një emër. Ua që ka e vështirë kur njeri u thoka të vërtetën edhe ju se besoni. Që ka të meshën për të stuajt, në falë të zhëjftuar që unë s'ju kam besuar kur keni të nështë kam. Meri pak mikrofoni, Luar. Po jo më po prit. Jo, e më vjekesh prit, edhe jërë. Tre, dy, po s'prit, një sekund. Go! Shtype, shtype! Yeah! Wow! Woman! Ja, edhe unë bona. O shë po më se u laga. Duhet të rëgjidje për Luana Pjolqen! Fëll! Ja, ja! Ja, kështu duhet kjo lojë, nuk ikët nga vendi i ngjarjes. Okej, me qenë se nuk kam kufje, ju lutem më thoni sa ime pik në këtë fund pjese historike të këti programi.
Në këtë finale të madhe, sa jemi me pik? Luana të verë 255, me Luana të kush 285. Për të të një qa fjallë që dhe të djelë në ardhshme. Të shi Rota? Me pik e më mirë, por do shkojmë të Krota dhe do vendosim për fundimisht të kush është fituesi. Dhe kjo zonë e zotri është hera e fundit që ne rrotullojmë Rotën. E, kjo të jetë hera e fundit që e bëjmë Rotën. Zdo e kene më Rotën. Shtë rëdullohet, shtë rëdullohet më rota. Po thajmë që ta dini po thajmë. Sa bukur e kapsha. Shtë rëdullohet më rota. Sa bukur e kapsha. Atëri, pari që rëdullohet në rotën, kush është e më shumë pikë? Unë. Êshtë Besi dhe pasaj është Olsi. Yes. Eci, marim zemrat për herë të fundit. 1, 2, 3. Shoku të dashat e i qinqin. 3, 2, 1. Ma le se i kësharujtë surprizë. Një, dë, tre, jepe, e kuqe si skuadra ime. Një zemër e kuqe. Nga shpo vesë për vla. Olsi! Po, unë tani me dhënë drejten me gjithë ta quna dhe gocat që punojmë, ta shihemi bosi familje dhe du ta përshëndesi që i kalmendën për grupin e mrekullushëm. Hey! Qitë ojtë rëkipje! Stalan me po gjë në fund, po që atë në fund, se mi falë të qitë ojtë vetë. A mund ta përshëndesi edhe unë Noldin? Po, ashtë të ashtë. Dhe unë po vendosë të ta rëtulloj për herë të funit bashkë me grupin tim që kam. Asa altruist njëri. Ja. 3, 2, 1. Po plek e qitë të venit. Ja boja krav. O mus me saksofonisti sot. Ha Luan, ha me të keqen babi. I marim zemra dhe shkojmë pozicionojme në mes të skenës. E di që nuk i pritet, por duhet ta bëjmë mbylljen si që duhet. Derit? Okej. Hape, Olso. Të marim pak dhe shfar ndodh. Olso, hape. Kush do tjetë fituesi? Hape. Kush do tjetë zemër Luani? E valë, kjo është zemra fundit që hapim, ha? Zemra e fundit. Kjo është zemra fundit që hapim. Hape. Hape, lkur. A jemi gati? Oja, hape. Në të gjithë Shqiprin, zemër Luani. Hape, mërë. Êshtë. Orë, hape. Hape. Okej, do e mbyllim programin. Nuk e mbyll dot pa të gjithë. Trupa e balet.
Editit në skenë. Po stafi, stafi, stafi. Almenda, më duhet Almenda. Oj, Almendi. Orkestra të gjithë në skenë, në skenë, në skenë, në skenë, me mua. Eja, visi. Maj shëgë, maj shëgë. Maj shëgë. Thank you so. E janë gjithë tu, se ju duat gjithë. Deri sa të mblidhemi të gjithë, po kjo çfarë është? Prap nga stafi dhurata? Wow! Nuk mbaron. Nuk mbaron dhurat. Hape. Ue! Po pra po. Ora un fal, unë ora mos është e vjetshme. Fal, unë ora si ku jemi këtu. E kanë bërë për mua. Ju kanë harruar ju pak momente, po ja, ju keni gjithë këtë, gjithë të kupton. Po fal, fal, një sekond. Stafi, do vini këtu në skenë më. Hajde, hajde, ne më çik në skenë. Hajde ti tregojmë njerëz që është punuar për këtë. Ora, një sekond. A sa modest jeni, hajde. Okej, a e ka të gjithë orkestra? Hajde, visi. Më ke edhe një letër që duhet ta lexosh. Ja, të limojën, ja. Të lumtur që ja dolëm. Faleminderit për gjithçka. Shumë dashuri nga zemër Luane, të tu ju ardhe pesë. Ju dua! Në fakt, për jetës e vërtetës, faleminderit Katerina. Na falë. Syni keq. Për jetës e vërtetës, ja dolëm me të gjithë skepticizmin që ky program nuk do funksiononte në as edhe një logo tjetër. Faleminderit Televizioni Klan për të gjithë mbështetjen tuaj. Faleminderit për një sezon të mrekullueshëm. Faleminderit që më bë të ndihem si në shtëpinë time. Faleminderit regjia. Faleminderit regjia. Çdo njerëz që ka punuar për këtë produksion, stafi im absolutisht që ka punuar ditë e natë me mua pa lodhur. Të gjithë operatorët, regjia pa diskutim, teknika e mrekullueshme pa cilën s'a dilim dot. Ej, baleti, orkestra, faleminderit se pa ju s'do kisha program, nuk do kisha dot një program. Gëzuar. Dakoj video. Arroba njëri. Gëzuar. Gëzuar, vllai, gëzuar. Ej, inshallah me 2 djem. Po prit më një sekond. Se pa ju falendëruj juve nuk mbyllim programin ne. A ka mundsi një dorë tërëdhje për ju nga ju? Faleminderit për gjithë dashurinë edhe që e keni bërë këtë program të ndjekur. Ju dua pafund. Më keni dëshmuar gjithçka në këtë sezon. Publiku i zemrës. Almenda, hajde këtu, hajde këtu, hajde këtu, hajde këtu, hajde këtu, hajde. Për gjithë kontributin tënd. Je e madhe. Në këtë mbrëmje të fundit, ne kemi përzgjedhur 6 fëmijë nga familje të ndryshme, të cilët kanë pasur një dëshirë që t'i realizojnë ëndrrën edhe të kenë një ditëlindje ashtu siç ato duan. Kështu që Lebon ka mundësuar që të ketë një ditëlindje të paharrueshme për këto 6 fëmijë dhe gjithashtu familjes Bako do t'i vijë në ndihmë Ismet Sheu nga Cerin, të cilët së fundmi kanë operuar vogëlushën e tyre i cili vuante nga vrimë në zemër dhe tubi frymarrjes së ngushtë. Bravo. Faleminderit nga zemra, nuk kam çfarë shtoj. Ne do shihemi së shpejti. Nuk e themi sa së shpejti. To be continued. Gëzuar dhe njerë. Muzik, gëzuar. Faleminderit Besi. Faleminderit Olci. Faleminderit Eki. It's a pleasure. Shqyë ju ka gjithë shumë. Gëzuar. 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 Ju dua. Inshallah i vidi marë. Inshallah.